ka shpallur në ngrata për shkak të qëndrimeve politike dhe kjo nuk është më një arsye personale. Thjesht për efekt titrash, po e them këtë. Ne kemi cituar ato që janë thënë në bisedë. Po e çej kaloj. A mund të quajmë kandidat të kalbur zotin Kliçin në Tiranë? A mund të quajmë kandidat të tillë zotin Luciano Boçi, zotin Iglicara, zotin Bartz Paja në Shkodër, ndoshta zoti Daçi e tha që ndoshta harroi që përveç Kukësit do e fitojmë edhe Shkodrën. E qytetet të tjera e të tjera. Cilat qytete do të fitoni, zoti Çela? Cilat janë qytetet që ju pretendoni të fitoni? Do të thonë, një parti futet në zgjedhje për të fituar, po cilat janë në bazë të sondazheve që ju keni bërë, sondazheve të bënshme, diskutimeve të bënshme që janë qytete që ju mendoni se i fitoni? Absolutisht një numër të konsiderueshëm bashkish, të cilët do u kthehen qytetarëve, do u kthehen demokratëve, sepse në 2019 për shkak të strategut tonë të dikurshëm i kemi dhuruar të gjitha, dhe tashmë jemi në një betejë jo të lehtë për të fituar një numër të konsiderueshëm kundrejt një pushteti zoti Çela, i mori dhurat të gjitha. Ndalemi pak këtu. Po, ndalemi pak këtu. Edmond Spaho ka qenë nën kryetari i Partisë Demokratike. Edi Paloka ka qenë nën kryetari i Partisë Demokratike. Të dy nën kryetarët e Partisë Demokratike, zoti Noka ka qenë antar i kryesisë Partisë Demokratike. Shumica e deputetëve dhe antarëve të kryesisë së Partisë së Rithem, të Komisionit të Rithemelimit kanë qenë antar të kryesisë Partisë Demokratike. Dhe vendimi nuk e ka marrë vetëm zoti Basha. Zoti Spaho dhe zoti Paloka që kanë qenë dy nën kryetarët e partisë, sot janë me ju. Ata nuk kanë asnjë përgjegjësi, ka qenë vetëm faji zotit Basha, po antarët e kryesisë që ngritën dorën dhe votuan për të mos hyrë në zgjedhje, për djegur mandatet, nuk kanë asnjë përgjegjësi, ata sot janë me ju. Apo kur ishin atje ishin të këqij dhe tani që janë me zotin Berisha, i amnistojmë deri diku për këtë vendim. Unë nuk jam këtu për të shlyer përgjegjësinë askujt. Por nëse dikush e një shumë mirë se si ka funksionuar zoti Basha në cilësinë e kryetarit të Partisë Demokratike, e kupton fare lehtë që asnjë nga emrat që ju përmendët dhe shumë të tjerë nuk është se kishin akses tek askush, as sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, as nën kryetari të Partisë Demokratike. Akses tek zoti Basha në mënyrë absolute ka pasur vetëm një datë, 17 maj. Po zoti Berisha nuk ka patur fare akses në këto vendime? Në djegjen e mandateve për shembull. Vendimet për braktisjen e mandateve dhe jo deri në vendim për moshyrën në zgjedhje. Edhe sikur të gjithë këta që ju përmendët të kenë patur akses tek ai, ndërkohë që unë e them me përgjegjësi plot që nuk është kështu, përgjegjësia mbetet mbi kryetarin, mbi atë i cili merr një vendim politik.